Duan, në 2008 në Mosgaboj, në 22 gusht, ju po. Keni publikuar një shkrim që mban emrin tuaj, përmërsisht se duhet këtë... Po, është në Gazetën Albania. Duhet këtë qënë e guximshme. Në Gazetën Albania, raporti sekreti shishit për grupet e Fatmir Haklaj dhe të Hakim Hoxhës. Po, është e bërë. Qëfar përmbanin këto dokumente? Unë e kam shkrimin asaj kohë, po duat ma shpjegosht ti qëfar thot që shërbimi informativ shtetror për dy nga njerëzit që ishin... Azgani tha një fjalë, do me thonë që... Nga dhunohen varet, tha. Do me thonë, ngriti si pyetje mendoj, sepse ne nuk kemi informacion se kush e ka kryer atë akt, që është vandal, do me thonë, dhe i pa precedent, të dhunosh një varë. Tëni, po ti referohesh informacionit të shërbimi informativ kombëtar, që më pas... I asaj kohë, i jepte kryeministrit Majko dhe presidentit Midani, ishte interesant fakti që ata përshkruanin me detaje të gjitha ngjarjet që kishin ndodhur deri në vitin 99. Ai ti parasysh është raporti që përfshin atë periudhë. Që do thotë Shishi kishte informacion. Patjetër që kishte. Edhe për sepse për derisa ai Haklajt edhe për Hoxhajt. Patjetër i ndanin në dy grupe, domethënë, sigurisht kështu e përshkruan dhe versionin e nisjes konfliktit për një konflikt banal, dhe pastaj përshkruan gjithë serialin e vrasjeve që kanë ndodhur. Shërbimi informativ ne na duket e çuditshme, sa do i dobët jetë, ata ishin njerëz që kishin informacion dhe sigurisht kishin dhe njerëz të cilët punonin për ta, që ishin të pa identifikuar. Përveç oficerve legal, ose inspektorve legal që ka shërbimi informativ, bretët punëtore mblidhin informacion dhe mua më ka bërë përshtypje. Çfarë thoshin për Haklajt? Çfarë thoshte Shishi për Haklajt? Cilat ishin, le të themi, i gruponte, shiko, implikimet e Haklajve? Shiko, të dyja palët i implikonte. Me radhë. Do me thonë. Shishi e implikonte Haklajt atë kohë me çfarë, për çfarë? Realisht, do me thonë, i implikonte për faktin që ishin njerëz që e nisën konfliktin. Dhe thoshte, e nisi si konflikt, pavarësisht se konflikti ishte banal. Pastaj, nuk jepet, mua më bën çudi fakti që nuk jepen se ky konflikt banal u shqytëzua, për të ngritur pastaj në një tragjedi të vërtet. Edhe nisën për një shpull, për një konflikt banal, vrasjet në serit në të dy krahët. Pra i përshkruan me detajet, të gjitha vrasjet dhe ju e keni shkrimin aty, do më thënë, dhe shkrimi recitim nga jo pjesë, do më thënë, e raportit të shërbimit informativ për president dhe kryeminist. Shko, ato janë ngjarje që të tërë ne i kemi raportuar. Si nisi, pse nisi, kush ishin aktorët e këti konflikti dhe ku përfunduan. Dhe jep vrasjet me radhë, do më thënë, dhe ku kanë ndodhur vrasjet dhe si kanë ndodhur vrasjet. Pra, ky shërbim informativ kishte një material, të paktën ai që na ranë në dorë, sa i mund të ishte më i detajuar për shërbimin informativ, por ky ishte një raport që i jepe drejtuesve më të lartë shtetit shqiptar, kryeministit dhe presidentit. Dhe prapse prap kishte detaje nga informacione, dhe më thënë, top secret që për mua, dhe më thënë, ishte habitshme se si mund t'jepshe, ose si mund dilte informacion. Po, dërko, dikush më shkruan që përna ndikë që babaja ja o Salit ka qënë punonjë si Shishi të kohës se patos klosit. Tani, këtë nuk e dia, dhe nuk e kam ditur. Nuk e kam ditur. Raporti shërbimit... Nuk e kam ditur, është sekret. Thot edhe sot gjë, dhe më thënë, në kontekstin. Identifikoheshin si njerëz me problematik me ligjin? Përveç përshkrimit konfliktit që kishin dy familjet me njëra tjetër. Ashtu i, do më thoni, përshkruan. Kishte shërbimi informativ dhe asaj kohë dyshime ose prova apo dyshime që të dyja familjet, edhe Haklajt edhe Hoxhajt, ishin bashkëpunëtor me serbët apo agentura, të cilat si akuza janë përdorur her pasere nga të dyja familjet për njëra tjetërën? Pa tjetër, do më thonë, të dyja i implikonte, do më thonë, si informator ose bashkëpunëtor shërbimit Jugoslav, e ishë Jugoslavijës. Nuk e di se sa e filtruar, se ta bazuar, sa të filtruara ishin këto informacione, sepse që të thuash për një person. Po është një raport që i shkon të krerëve më të lartë të shtetit. Që do të thot, do në thënë, ne nuk kemi të bëjt tjetër përveç se ta besojmë si të vërtet. Përveç se kjo situatë në Tropoj u shqytëzua politikisht, absolutisht, do në thënë, nga raport i shërbimi, del që edhe të tjerë të interesuar, shërbimet rajonale, dhe më thënë, kanë qënë të interesuara që Tropoja të ishte, të mos ishte
më, si që ka qenë, dhe më thënë, ajo krajin vitale për të mbështetur me të gjitha forcat luftën. Po ta vazhdojmë logjikën. Dhe gjeti hapsira, pa sa duket. Pa tjetër, që gjeti hapsira. Pa tjetër.